Веки, да ива во познава јас. Значи, морали да се... Министри и пуновето Брешме Оливер Спасовски, Джачан Римет, Невен Калимин, Кувитар, Деве Баир, декларови се фужве прими и пуно се штритур, деки осипасти и кркон на ангажимата форта полицис Кувитаре. Jo vetëm për të përcjell situatën, por edhe për parandalimin dhe për të luftuar të gjithë format e krimit. Trendet dhe vëzhgimet tona tregojnë se në të ardhmen policinë kufitare e presin sfida serioze, punë me përgjegjësi dhe vështërsi të mëdha. Unë jam i bindur se oficerët policor nga reparti i kontrollit kufitar në mënyrë adekuate dhe efektive do të përballen me çdo sfidë të ardhshme dhe se kufiri shtetëror është në duar të sigurta. Spasovski informoi se nata e vitit të ri ka kaluar pa ndonjë problem. Në Shkup në 4 lokacione ku është mbajtur manifestimi kanë marrë pjesë afër 10.000 qytetarë. Nuk ka pasur probleme. Në të njëjtën kohë tradicionalisht të dielën e parë të vitit të ri presidenti Gjorgje Ivanov si komandant suprem i forcave të armatosura ka vizituar pjesëtarët e armatës së Republikës së Maqedonisë në kufirin jugor me Greqinë. Pata rastin të siguruajmë në profesionalizmin e ushtrisë sonë, ata po tregojnë aftësitë e tyre për të përballuar të gjitha sfidat. Këtu në vendin e ngjarjes, po i ndjek se si ata përmbushin detyrat e caktuara. Ivanov pati një drek me pjestar të armatës e Republikës e Macedonisë dhe në tryezën festive të vitit të ri e pashmakshme ishte fasulja e ushtrisë.